Prej 27 vitesh në Elbasan funksionon qendra nën titullin Misionarët e Nën Terezës, të cilët kanë si qëllim ndihmën e njerëzve në nevojë. Në këtë ditë të shenjtë, siç është shenjtërimi Nën Terezës, vullnetarët e kësaj qendre shprehen për televizionin Skampa se vijojnë traditën e bamirësisë dhe shërbimin vullnetar. Sipas zonjës Marieta Topalli, kjo është një ditë lumturimi dhe se besimi në Zot i udhëzon ata të bëjnë mirë. Ne ndjekim rrugën e Nën Terezës, sepse rruga Nën Terezës për ne ka qenë një rrugë drejt rrugës të udhës së Zotit. Ne e kujtojmë çdo vit ardhjen në 5 shtator të saj, sepse për ne 5 shtatori dhe data që ajo ka dhënë kontributin e vet, jetën e vet në më të varfërve, ka qenë një dashuri me Zotin që vetë Nën Tereza ka thënë: ti e drita ime, sepse drita e gjithë botës jemi është vetë shpirti i shenjtë, që ne ndriçohemi në përmjet dritës së botës. Dhe kjo është ajo ideja që ne e përkujtojmë dhe e ndjekim. 5 shtatori, dita e shenjtërimit të Nën Terezës, është shpallur fest zyrtare në Shqipëri. Nën Tereza ose Shenjtë Tereza e Kalkutës lindi në Shkup më 26 gusht 1910. Emri i saj lindjes është Anjes Gonxhe Bojaxhiu. Ajo vizitoi Shqipërinë për herë të parë në gusht të vitit 1989. Shenjtë Tereza, por që në mbar botën thirret nën.